Mirë, ne do të vjojmë të kemi të ftuar në studio artist të vërtetë dhe do të vjojmë të kemi po ashtu energji shumë të mirë për të ndarë me të gjithë ju. Në këtë pjesë të dytë e emisionit do të mirëpresim një zë tjetër shumë të dashur, shumë të talentuar në veçantë të muzikës popullore. Ai ka bërë për vete pa diskutim mira vetë me zërin e veçantë teksa këndon këngët e bukura të traditës së jugut ton. Kënga më e fundit me cilin ka ardhur për publikun është Nipçe, dedikuar Nipit të tij të vogël. Kam kënaqësinë ta mirëpres më një herë në studio Jurgen Kaçani. Jurgen, përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit që të kemi. Faleminderit të flasim. Dhe gjithnjëherë është pa diskutime jona. Me shumë punë me sa duket ky sezon. Po po, vërtet është e vërtet, jemi duke pritur sezonin pasi ka nisur avash avash dhe koriku gushti kanë atë fluksin e vet si gjithmonë. Pak më përpara kishim Mateosin ju edhe u përshëndetët dhe i thasha do të pushosh këtë sezon veror, mos pushofsha më kurrë. Pushuam mjaftueshëm gjatë pandemisë, kështu që është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Domethënë jemi ankuar ndonjëherë që themi, "Oh, po shumë ngarkes, por pa punë vërtet nuk ka jetë." Jo thjesht pjesa financiare, por dhe aktiviteti njeriu e mban gjallë, është më sërish. Bësh punën që do mbi të gjitha. Patjetër, patjetër. Muzika, kënga për ne është pasion, është vetë jeta, kështu që na mungoi goxha. Ju kam munguar. Por tani jemi kthyer, kështu që zoti jemi kthyer. Mendoj dhe publiku ka patur shumë malla dhe dëshirë për të parë. Pa tjetër, kanë filluar koncertet, eventet dhe njerëzit ishin shumë të malluar, do me thënë ajo mbyllja e madhe, që u bënë të gjithë botën, me zori pristin eventet, kështu që të gjithë ishin të malluar, jo vetëm ne. Ok, do të kemi një sezon të mbarë të bukur, shumë dinamika dhe me energji, kjo është me rëndësishmja. Sjellim për publikun projektin të në më të fundit, ndërsa ne marim ko për të sistemuar në këndin tonë të bisedës. Mund të ulesh, lutam. Sa e bukur, Nipçe, Nipçe, më dhe emrin ndaje. Është fantastike, tani, mendoj gjithë publiku ka shumë kuriozitet për të ditur, si erdhi ideja e realizimit një këngë të tillë? Ka ardhur krejt rastësisht, do me thënë ndryshe nga gjithë projekte që ne realizojmë, që mendojmë, çfarë do realizojmë këtë radhë, kjo ka ardhur thjesht pa menduar, do me thënë thjesht duke, ish kam qenë në rrugët e Tiranës një ditë dhe thjesht më vinte kjo mendimet kur të vinë Nipçja, si do luaj, si do ta mbaj. Janë këto mendimet që siç i ke edhe për fëmijën tënd. Dhe në moment thjesht fjala Nipçe nuk është një fjalë që dëgjojmë për ditë, por thjesht mënyra si më erdhi ndjesia e momentit, më dha edhe një melodi të cila është e kënduar sot. Dhe kam shkuar në studio direkt dhe kam bërë një demo, kam kontaktuar pastaj kompozitorin Vanin Rushiti, cilin e përshëndes, dhe i them kështu, kam një këngë për Nipçen, po e dua surprizë, nuk dua ta marr vesh njerëj. Dhe kam shuar të kaj, kemi punuar orët e vona se ka qenë, do me thënë, një kohë shumë të shkurtër të realizimi këti projekti. Dhe erdi, do me thënë, erdi komplet nga zemra. Erdi totalisht nga zemra dhe realisht projektet e zemrës janë, kanë gjithmonë një lojë emocioni. Pa tjetër, pa tjetër. Unë kam dhirë ditën që lindi Nipi, ka qenë punë gjysëmore, do me thënë pasi ka lindur, sa ka dal nga sala dhe Mariola dhe atëherë është publikuar direkt nga ka qenë e gratë. Për Mariolën e gjitha një surprizë. Ka qenë një emocion shumë i madh, do vi dita që ata ta tregoj edhe vet, kur të rikthehet në emisione. Ja vem pak kota nisi. Dhe ka qenë një emocion shumë i madh për të, domethënë është emocionuar goxha dhe i ka pëlqyer jashtë mase bashkë me burrin e vet Aldon. Kështu që e priti shumë. Sa kujtimi bukur do të mbetet, mendoj. Do të jetë një gjë shumë e bukur, do me thënë, mes me edhe Nipit, vërtet. Mes te edhe Nipit, pa diskutime, mes te edhe motrës tënde, por dhe mes te edhe publikut, se ka hyrë në zemrat e tyre më një herë. Krijoj, do me thënë, nuk e kisha menduar këtë impaktin që do jap tek njerëzit. Impakti im ishte që të pëlqehej nga familja. Por ka dhe një impact shumë të madhe tek njerëzit, pasi të gjithë njerëzit, do me thënë, e kam provuar këtë bekim të bëjnë Dajo, Gjagja, Hall, Teze. Dhe sa dashuri e madhe që është. Dhe nuk, do me thënë, nuk besoj se ka ngel njeri që nuk e ka ndjerë vetën të kjo këngë. Dhe a ishë është nga jugu, dhe a ishë është nga Veriu, Kosova, po nga dojë shofë, do me thënë, njafton ajo fjale a Nipçes të puth në bal, janë gjëra që ne i dëgjojmë në jetën e përdishme, dhe të besoj të gjithë e ka ndjerë vetën të kjo këngë. Shikonim atë vajzën me flokë të zezaj që përkun të djepin dhe sa emocionuse ishte. Po më thoje që jo pa qëllime keni zgjedhur ashtu. Jo pa qëllime, me flokë të zezaj nuk kam treguar dhe fytyrën e gocës, pasi ka qenë ideja që ajo është Mariola. Duke qenë se Mariola ka flokë të zezaj, ka qenë, do me thënë, prandaj nuk kemi treguar as detajet fytyrës, as hipotezë nga mbrapa që jepi den tamam të motrës. Të motrës. Po. Reagimi i parë që ke marrë nga Mariola, cili ishte? Reagimi i parë nuk ka folur fare, thjesht do me thënë ka qenë shtrirë në krevat, me çunin dhe thjesht ka qarë.
ishte një emocion shumë i madhë për të, do me thënë, nuk ishte fjallë, do me thënë, për ta thënë, ne kemi një lidhje shumë të fort me njëri tjetër, në këshu ishe fjallë ndoshtë janë të te për ta në momentet të tila. Asa e bukur. Jurgen, jam gërëzit e di, kur ka njësër, realisht, e gjithë dhe letemi për kushtimit për muzikën, edhe e kuptove që kë pasion që e dojë e kaj shumë, do kishtë dashur shumë të akthej në profesion në të ardhme? Atëherë, ne kemi marë pjesë në festivalet e fëmive që në moshtë të voglë. Unë kam qenë në klasë të dytë, ka qenë festivali parë që ka marë pjesë në Vlorë. Kam qenë gojaj voglë, kam kënduar këngën Dallën dyshe voglë. Dallën dyshe voglë? Po, dhe ka qenë në juri shumë e njohur në atë kohë, me Liha Doda, Piero Cakrani, që janë figurat shumë të njohura të qytetit të Vlorës, dhe aty jemi vlerësuar. Marela ka marë shmimin e parë, unë ka marë shmimin e dytë. Aty ka njësur gjithçka për mua. Pastaj vazhdoj festivalet e fëmive, kam përfaqësuar Vlorën në festivalin e Shkodrës, i bëhe për fëmi, jam vlerësuar dhe me shmime, dhe në moshën, pastaj, sepse muzika tradicionale kërkon dhe një moshë të pjekur, sepse duke qënë se pjesa e punës tonë janë dasmat, koncertet, kontakti me publikun, duhet kesh dhe një pjekuri. Dhe normalisht që për para moshës 18 vjeqë, ndoshtë adhe pak më tepër, është e kotë të themi që delë në mënyrë profesionale. Duke dalë fillimisht, unë duke patur dhe një shëmbull shumë të mirë, Mariolën që e ndishja pas, e shikoja veprimet, mënyra si ajo sillej me publikun, kam patur një, le të themi, një bonus që shumica nuk e kanë. Dhe kjo më ka ndihmuar jashtë masa për të hedhur hapat e parë. Dhe pastaj me dollëm me këngën e parë, ka qenë Potpurri Vlonjate, në maratonën e këngës popullore, dhe pastaj vazhdojnë. E ke patur të vendosur edhe të prehër që do të investimin të ta kishe në muzikën tradicionale ose në muzikën populore? Muzikën tradicionale duke qënë se kemi patur pak dhe në gjakt, le themi nga familja, jugu, besoj kushdo që është nga jugu i Shqipëris, muzika populore është pak tabani jonë. Nuk është se kemi qënë të fokusuar muzika populore ose letë, por thjesht kërë natyrshëm, kemi filluar me muzikën populore, ka qënë Mariola e para, pas të bashkën gjitha, ne kemi realizuar dhe disa projekte me këngë të leta, por kemi kryuar një profil toni që është muzika tradicionale dhe i qëndrojmë besnik. Dhe publiku duke të kërë ju shikon shumë aty, dhe ju kërkon aty. Pa tjetër, eksperimentet që ne bëjmë duke siel këngë të tjera, të një zhanri tjetër, janë thjesht profesionale. Nuk është se ne i bëjmë, si të thua, shpra është syve pune, si që bëjmë këngët e dasmave, sepse aty është e gjithë puna jonë. Por janë thjesht për anën profesionale, është për kënajsin tonë të realizim dhe diçka ndryshe, pse jo. Muzika e jugut pa diskutim që mendoj është pika ku ju flësh shpirti, po a i doni po ashe dhe edhe këngët e trevave të tjera? Pa tjetër, pa tjetër. Ne i duam të gjitha këngët, do me thënë nga Shqipria e jugut, deri në Veri, Kosovë, këngët të Maqedonisë, Shqiptarve të Maqedonisë, i duam jashtë masë dhe i këndojmë nga pak të gjitha. A i këndoni nga pak të gjitha, realisht? Pa tjetër, sepse sot ka ikur ajo koha kur i kishe vetëm vlor fjerë, sot ke Vlorë, Tropoj, ke Kosovë, Vlorë, Berat, do më thënë janë njerëzit janë, duke qënë dhe në emigrim, janë miksuar, gozha, kështu që tani e kanë djerë dhe detyrimi që ti mësëm dhe disa këngë të tjera të trevave. Një ndër të preferuarat e tua nga trevat e Veriut, për shumbull, cila është? Tani, ajo është, besoj se është e gjithve, Valja Rugovës, këngët që identifikohet, besoj, Veriu i Shqipëris, ndoshta dhe mos tem gjithë Shqipëria, kështu që është një këngët më bugra. Nga Shqipëria e mesme? Nga Shqipëria e mesme, janë shumë, janë të veçoja një, janë shumë. Shqipëria mesme është komplet alegria e gjithë Shqipërisë, kështu që duke filluar nga Naplon, me radhë. A, Naploni? Nuk mund t'i ndajqë dhe të në filan kërë. Êshtë e vërtet. Po te ke jugut pas taj pik në zemër, cilën këngë ka? Te ke jugut nuk do ndaja një këngë, por do thosha në jug do veçoja këngën polifonike. Këngën polifonike? Në është gjeja që une dashuroj, mundohem t'a këndoj, sepse dhe ajo është një, le themi, një shkollë më vete, që do profesionalitet për t'a kënduar, por e adhuroj këngën polifonike të labe. Dillën e artistit, nga e keni marrë ju të dy në familja? Po do thoja nga ana e babit, duke qënë se ata këndojnë më tepër, por nga të dyja krate, nga mami dhe nga babi këndojnë shumë mirë, po më blodhëm në Sifis, kënga s'ka pushim. E kam parë që si daja... Vërtetësi, qëfar ndodhë në event të tuaja familjare, Jurgen? Do me thënë, kush do marrë mikrofonin i pari? Se bishaka, jo, fillon muzika në gjdo të abolin, babi, i kam si dajo, gjajajnë, kështu që janë të gjithë që këndojnë. Okej, djeni të gjithë.
gjithë, duke se një familje me shumë alegri. Për muzikën. A, sa bukur. Kush ju ka nxitur më së shumti për të vazhduar në këtë rrugë? Keni patur mbështetjen më të madhe? Prindrit, patjetër, që prindrit si babi, si mami, ata kanë sakrifikuar shumë për ne. Dhe të themi ku jemi sot, jemi mirënjohës atyre që na kanë hapur rrugët, sepse jo çdo kush i përkrahë mirë në, sidomos tash më tepër në këtë karrierë që është paksa e vështirë, ka shumë, le të themi, bryla, furça etj etj, por ata na kanë qëndruar në krah, na kanë dhënë suportin, kanë punuar për ne të jemi ku jemi sot. Kështu që jemi shumë mirënjohës mamit dhe babit. Në mbështetje e madhe, mendoj, dhe gjithçka në fundit e tyre, asgjë do ishte e mundur sot. Jurgena, ka patur skeptik në fillimet e tua? Jo, nuk ka patur, kam qenë, domethënë nuk ka patur. Nuk ka patur. Nga që mbase ke patur një rritje kështu graduale me muzikën që në familjen tënde dhe të kanë. Kjo është, domethënë, duke qenë se nuk shkallët e këtij suksesi janë një nga një, është më mirë se sa 10 nga 10. Kështu që ka qenë kollaj, nuk e kam ndier, nuk e kam. Ku do të gjej më së shumti këtë sezon Veron? Nga do të kemi? Këtë sezon do jem në jugun e Shqipërisë. Normalisht kemi një fluks shumë të madh dasmash, duke qenë se ka dasma që janë shtyrë për shkak të pandemisë, dasma që janë njerëz që nuk zgjodhen të vinin vitin e kaluar në Shqipëri, njerëz që po planifikojnë dasmë këtë vit, kështu që umblodhen të gjitha bashkë, po që më së tepër në jugun e Shqipërisë. Për të rifituar, le të themi, edhe kohën e humbur. Kështu që unë të pyeta edhe në fillim, a do të pushosh këtë sezon veror zor se do të gjesh pak kohë mendoj? Pushimi është pak fjalë e vështirë për ta gjetur, por që patjetër dhe pak familje do t'ja kushtojmë kohën sepse do të shfrytëzojmë këto ditët e plazhit dhe me gocën, me nipin, kështu që jo shumë flet për familjen tënde, më trego pak, si? Jo, për familje, nuk është se kam ndonjë, gjithmonë mundojmë të arruajmë pjesën e familjes, pak një jetën tonë private, por që kam një vajzë të vogël, 2 vjeç e gjysë, Marina. Marina, sa emër të bukur i keni vendosur. Bashortja, festime, ajo është shqiptare, lindur në Australi, dhe ne kemi zgjedhur të vazhdojmë jetën tonë në Tiranë. Jetuam 5 vjet në Australi dhe tani jetojmë në Tiranë. Çfarë keni gjetur në Tiranë që mbase nuk e gjenit atje? Kohën me njëri tjetrin. O, sa e bukur ishte kjo. Çfarë familje e bukur. O, zot, vetëm bekime të keni. Komplimenta sinqerisht, u them sinqerisht. Sa bukur. Kjo është gjë që Tirana, domethënë, na ka dhënë këtu shkoha që kalojmë si me vajzën, me familjen. Koha nuk kthehet pas. Çdo gjë tjetër mund të arrihet, po koha jo. E vështirë ta menaxhosh edhe le të themi prezencën tënde në familje në këtë kohë ku puna është e madhe, mendoj edhe nga ana tjetër edhe aktiv në koncerte, ndasma, në evente. Është pak e vështirë, por që unë mundohem t'ja jap kohën. Domethënë jam pak energjik kur vjen puna e sezonit, mundohem që dhe familjen ta argëtoj në plazh, me daljet kur gjeja të kohën pushim, i gjen energjit. Sidomos vajza kur vjen babi me atë buzëqeshjen të shplot. O zot, sa e bukur kjo, e kishe pritur që vajza do të të jepte atë lloj pushimi dhe atë lloj që ti më trego pak. Çfarë ke menduar në fillim fare? Para se të vinte në jetë. Nuk e kam pritur, domethënë kisha dëgjuar, po them të drejtën, kam ardhur pardje nga Italia, pasi isha në një koncert dhe në një dasëm në fundjavë, dhe në momentin kur kam ardhur në aeroport, isha i lodhur, domethënë me pak orë gjumë, vetëm kur ka ardhur vajza që vrapon drejt meje dhe të më përqafoj, domethënë ja harron gjithë atë lodhjen. Në moment je vetëm ta marrësh në krah të shijosh ato buzëqeshje. O zot, dhe atë kanë ndryshuar realisht prindërimi, le të themi kështu edhe. Vërtet të ndryshon, të bën më të përgjegjshëm për gjithçka. Do me thënë tani du themi prinderve që po keni padur të drejtë. O, zotë i madhe, gjithë të themi këta. Edhe gjithë prindri tanë, një ndërgjyrat ose fjali që kemi pas gjuar më shumë ka qënë, do më kuptosh kur të bësh prindre, të shëvërtet. Të shëvërtet, të u kemi rënë në qafë shumë herë, duke të thënë që po e te pronë, por që kam pas të drejtë, sepse ne gjia me vogël, një gërvishje vogël, e bëjmë, do këthejmë botën për mbysë. E vërtet, sa u bëvajza? 2 vjeqe gjysë. 2 vjeqe gjysë. Po. A janë këto ndër vitet më të bukurat e tuat? I kam shijuar, do me thëmë pavarësit në dodi Covid-i që ajo mbyllja, po vajza që dikute 4-5 muesh, e kështu që unë i kam shijuar, pavarësit ka patur një të mirë kjo mbyllja, që unë i kam shijuar shdo dit me vajzën. O, sa mirë. Fjalla parë që ka thënë, mami apo babi? Më duke se ka qenë babi. Siguromi? Sepse, jo, jam i sigur pasi bashortja i me thotë Marjolës, Marjola, ti do sakrifikosh ka shumë gjëra, po fjalla parë do thotë që unë i është babi. I del vetë vetë tiju, kështu që prandaj jam i bindur që vajza ka thënë babi. Krenar për këtë?
Nuk është se kisha ndonjë gjë, domethënë që o isha thot babit parë. Cilat janë disa nga momentet e më të bukura që i ke në këto dy vite gjithsomë në memorë dhe që mendon që nuk do të hiqen asnjëherë? Besoj të gjitha momentet. As edhe një moment nuk do doja kur të fshihej, domethënë çdo ditë ka qenë bekim për mua, për familjen me vajzën e krah, domethënë nuk e di. Është në gjërat që do i thoja të gjithëve që kushdo qoftë në moshën time apo më të rinj, nëse martohen direkt të bekohen me fëmijë, i uroj vetëm të mira se s'ka gjë më të bukur. Wow, fantastike. A do kishe dëshirën që të zgjerojë familja? Patjetër, patjetër. Tani avash avash bëhen dhe gjërat e mira. Nuk duhet ne nxitim. Që si të japësh kohën çdo fëmijë dhe të marrë dashurinë e duhur në kë. Sepse edhe shumë nga rkesë, atëherë fillon dhe ato pjesët e tjera, muhabetet e tjera që mos t'i hym kot. Zotima. Mirë, Jurgen, ti ke folur gjatë kësaj interviste për marrëdhënien me motrën tënde, me Mariolën, na fole pak për bashortin dhe për vajzën tënde, dhe jo pa qëllim, ne kemi një surprizë për ty, kështu që do ta ndjekim më njëherë në këto momente. Përshëndetje, Dajo Juri. Ti na surprizove me këngën, kurse un po të surprizoj bashkë me Arionin në këtë video mesazh që s'mund ta refuzonim, sidomos kur bëhet fjalë për ty. Dajo Juri, të duam shumë dhe jemi pafund të lumtur që të kemi mes nesh, sepse je një djalë flori, përveç se një këngëtar shumë i mirë. Gjithashtu edhe për këngën që më bëre të qaj më shumë se sa kur lindi Arionin. Motra të uron suksese, shëndet bashkë me familjen tënde me festë dhe me Marinën. Të duam pa fund unë bashkë me Arionin. Surprise! Hi, baba! Hi! Je babi më i mirë në botë. I love you! Oh, we love you, baba! Mua! Mua! Wow! Nuk e prisja gjallë në botë. Jam pa fjallë, dua t'ju falenderoj se ishte një surprizë, a me emocionoj. Do të ta shkruaj edhe njerë. Do të ta shkruaj edhe njerë. Do të ta japim vërtet edhe njerë tjetër, e japim edhe njerë tjetër për Jurgenin, se ishte vërtet shumë e bukur. Ja, na ndimonë regjia me njerë në këto momente dhe rishojmë edhe njerë surprizën për ta. Përshëndetje, Dajo Juri. Ti na surprizove me këngën, kurse un po të surprizoj bashkë me Arionin në këtë video mesazh që s'mund ta refuzonim, sidomos kur bëhet fjalë për ty. Dajo Juri, të duam shumë dhe jemi pafund të lumtur që të kemi mes nesh, sepse je një djalë flori, përveç se një këngëtar shumë i mirë. Gjithashtu edhe për këngën që më bëre të qaj më shumë se sa kur lindi Arionin. Motra të uron suksese, shëndet bashkë me familjen tënde me festë dhe me Marinën. Të duam pa fund unë bashkë me Arionin. Surprise! Hi, baba! Hi! Je babi më i mirë në botë. I love you! Oh, we love you, baba! Mua! Mua! E dam dyer. Po, të po them të drejtën, herën e parë nuk e dëgjova asnjë fjalë. Thjesht më vesh syt, ishte një emocion, kështu që vetëm po e shikoja, nuk po fokusohesha dot. E pashë nuk e prisje fare vërtet. Jo, absolutisht. Shikon çfarë të bën vetëm brapa. Ne përgjithsisht e kemi parë në daljet e tua me motrën tënde me Mariolën. Në fakt, po shijoja shumë të gjithë bisedën dhe këtë ta them nga zemra kur po flisja për marrëdhënien me të dhe për lidhjen e ngushtë dhe për gjithçka tjetër. Dedikimin që bërë për djalin e saj, edhe tani një falenderim kaq i përzemërt, edhe këto fjalë që janë pak fjalë, por që kanë një vlerë kaq të madhe. Je daja më e mirë në botë, thot motra jote me nipin tënd, dhe je babi më i mirë në botë, thot bashortja me vajzën. Ndihesh i bekuar, mendoj. Patjetër, falenderoj Zotin. Vetëm kaq do thosha falenderoj Zotin sepse më ka dhënë një familje të mrekullueshme dhe uroj vetëm shëndet. Vetëm shëndet të këtë familje. Ashtë si që ata fa diskutim janë falenderuese dhe të bëkuar që të kanë njërën të shumë mirë se vlajnë tënë, që unë kam shumë mikë, besin e përshëndesin, me të shumë mirë raportin si është motër me vlakë, shu që... Mirë, se u emocionuam shumë. Ndjekim një insert me disa nga video, le temi këngët edhe bashkëpunimet që ti ke së bashku me Mariolin, që të të shkompleksohemi pak nga gjitha këto emocionet që marim në këto momente. I shohim tani, si edhe pak ritëm dhe energji.
Jorgena, reflektoni gjithë të lidhjen e ngushtë dhe këtë emocionin, le themi, dhe tek publiku. Janë mësuar dhe edhe njerëzit që shikohin këtu bashkë gjatë gjithë kohës. Po, është vërtet, domethënë para se un pata një dy evente që lëviza vetëm, duke qenë se Mariola kishte të pamundur, ndjeja edhe un mungesën, jo thjesht publiku, sepse ne jemi mësuar ai komunikimi që kemi në skenë së bashku dhe publiku na shkon motor me vlla, domethënë kush Mariola, po Jurgeni ku është? Kush Jurgeni? Po Mariola, po të gjithë ishin të interesuar si është, si e ka djalin. Unë do t'i falenderoj sepse kemi patur një mbështetje jo vetëm nga familjarët, po dhe publiku, njerëzit që ne na ndjekin, një interesim dhe një dashuri jashtë masë dhe jemi sinqerisht domethënë pa egzageruar te kjo pjesa e mirënjohjes, tash do t'i falenderoj të gjithë. Sepse jeni të vërtet edhe jeni shfaqur në publik ashtu siç realisht jeni. Ndaj dhe i keni fituar zemrat e publikut. Po. Kjo është. Ti je modeste dhe nuk dim të sillemi ndryshe. Kjo është. Perfekt dhe ku ka më mirë. Të falenderoj shumë. Të falenderoj. Ishte kënaqësi e veçantë që të kisha në studio. Komplimente për familjen që ti ke ndërtuar, për bashortin dhe për vajzën tënde të vogël. Vetëm ta keni me jetë gjatë. Dhe faleminderit shumë edhe Mariolës, një yll që edhe pse s'ka pak që ka sjell në jetë djalin e vogël, ka gjetur pak kohë nga gjithë impenjimet e saj për të realizuar surprizën që kishim për ty. Faleminderit edhe ju. Faleminderit edhe ju për ftesën, tani ishte kënaqësi patjetër, me kënaqësi do vinë të dy bashkë pas Mariolës. Patjetër, pa diskutim, një sezon sa më të mbar. Faleminderit. Mirë, ne kemi publicitet, kthehemi një herë pas pak.